Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Mbështetja e qeverisë shqiptare për rjetëzimin dhe restaurimin e objekteve monumentale në Gjirokastër nuk do të ndalet asnjëherë. Kështu shprehur Ministria e Kulturës Margariti teksa ka marrë pjesë në takimin organizuar sot për ngritjen e task forces ndër institucionale për përkujdesjen e monumenteve. Rreshtjet e 24 orëve të fundit kanë shkaktuar probleme në rrugët e sipërme të qytetit, të cilat janë prekur nga investimi i ujësjellësit, ndërkohë rrëshitje dherash dhe masiv gurësh janë shkaktuar edhe në akset nacionale si pasojë rreshjeve intensive që kanë përfshirë rajonin Jugor. Njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Gjirokastër në kuadër të muajit tetor, i cili njihet tashmë si tetori roz, u bën apel femrave të ndërgjegjësojnë mbi rrezikun e kancerit të gjirit. Ajo çka rekomandohet janë kontrollet periodike për kapjen dhe trajtimin në kohë të kësaj sëmundje. Tetori një ndryshe edhe si muaj librit, nga Biblioteka Apostol Meksi dhe Drejtoria e Teatrit e Kulturës janë programuar disa aktivitete. Sot ishin nxënësit e shkollës Urani Rumbo që interpretuan vargjet e autorëve shqiptar. Ju njohim tani më gjerësisht. Mbështetja e qeverisë shqiptare për rjetëzimin dhe restaurimin e objekteve monumentale në Gjirokastër nuk do të ndalet asnjëherë. Kështu është shprehur Ministria e Kulturës Elva Margariti teksa ka marrë pjesë në takimin organizuar sot për ngritjen e task forces ndër institucionale për përkujdesjen e monumenteve. Investimet e qeverisë shqiptare, por edhe të donatorëve, po i rikthejnë Gjirokastrës identitetin e dikurshëm. Projektet zbatuese që po ndodhin në fushën e trashëgimisë kulturore dhe historike po bëjnë ndryshimin jo vetëm të fizionomisë së qytetit, por edhe po shtojnë interesin e shumë vizitorëve vendas dhe të huaj. Tashmë Gjirokastra nuk mund të cilësohet më si një vend tranzit turistik, por si një destinacion i qëndrueshëm. Kështu është shprehur teksa ka marrë pjesë në promovimin e ngritjes së një task force për monumentet, Ministria e Kulturës Elva Margariti, ndërsa ka pohuar se mbështetja e qeverisë shqiptare, por edhe e donatorëve të huaj, do të vijoj edhe gjatë viteve në vijim. Në këtë periudhë të kemi këto projekte të specifikuara, pasi edhe me programet e reja buxhetore që po qëjmë për para dhe presim konfirmimin në fakt të ditë edhe nga qeveria shqiptare, ne do të kemi mundësi në janar që të fillojmë këto punime në mënyrë më masive. Pa tjetër, kjo e lidhur, si shtash ngushësisht edhe me pjesën e korave, sepse asë një gjë nuk duhet përshpituar, kanë regullat e tyre teknike. Por është një moment i mirë, sepse, edhe këtë nuk e them vetëm unë, por e thonë të gjithë edhe partnerët të ndërkombëtar, Gjirokastra po fillon të ketë një tjetër sinergji bashkëpunimi midis shtetit dhe privatit. Edhe mjafton të shohësh edhe në qafën e pazarit, dhe tërë ato ndërhyrje që po bëhen së fundmi, ose hapja e bizneseve të reja, nuk janë tashmë më thjesht mbështetje e qeverisë, por janë fakti i besimit të krijuar edhe nga vetë privatet, nga personat që po kthehen, ju jetoni vetë për ditë dhe ne duke parë këtë moment të ardhmë, po shkojmë përpara me një nismë tjetër, që është kjo e rregullimit çative. Pse jo, ashtu siç tha dhe drejtoresha, ta nisim si një, më thënë, të ketë një emër edhe kjo nismë dhe Gjirokastra të jetë qyteti i parë në Shqipëri që e bën të mundur. Ne po hartojmë disa projekte bashkarisht si me partnerët tanë lokale dhe me ata ndërkombëtar, dhe nuk e kemi parë absolutisht Gjirokastrën edhe Kalan thjesht me një faqe, po punojmë në të gjitha zonat dhe duam vetëm të ndajmë, po themi ta mirë koordinojmë programet e ndryshme, programin e qeverisë, partnerin ton turk, që siç e keni parë edhe në vizitën që bëri ministri këtu, pas asaj vizite në shkruam një marrëveshje në Turqi, dhe do të fillojmë po njësoj me ta të kemi një zonë tjetër se që kemi pasur qafën e pazarit. Kështu që nuk jemi duke u fokusuar thjesht në një anë të medaljes, për ne kurora dhe gjithë Gjirokastra është një gjërë, por është, si shtatë dhe kryetari bashkisë, është një muze në qellë të hapur dhe do vëmendjen, po dhe kohën e duhur për të realizuar. Prej gati 2 vitesh, Gjirokastra është kthyer në një kantier ndërtimi në fushën e trashëgimisë. Shumë objekte monumentale dhe vlera historike vijojnë të restaurohen fal përpjekjeve të bashkisë Gjirokastër dhe mbështetjes së qeverisë shqiptare. Gjirokastra është një kantier ndërtimi. Është bypassi edhe parkingu në tokësor, i cili shumë shpejt të bëhet funksional, besoj vitin tjetër përfundon pjesë e parë dhe vazhdojnë pjesën e ndërhyrjes në arredimin e sheshit të qërqizit, por janë gjithë muzeumet. Në të moment që po flasim,
po punohet tek etnografiku, po punohet tek shtëpia Kadare, që është muzeu Kadare tashmë, punohet tek Alaja. Gjirokastra vërtet shumë shpejt do të quhet qyteti muze. E kemi patur me fjalë deri tani qyteti muze, por po kthehet realiteti në qytet muze. Investimi në Gjirokastër është investimi në një nga qytetërimet më të rëndësishme identitare të kombit shqiptar. Sa më shumë të investojmë në Gjirokastër, sa më shumë të ndriçojmë Gjirokastër në fesare që ajo ka, aq më shumë i shërbejmë kombit shqiptar, aq më shumë i shërbejmë shtetit shqiptar, aq më shumë i shërbejmë zhvillimit të ardhmes dhe turizmit. Unë besoj plotësisht se kthimi i vëmendjes në atë zonë, po fokusohemi tani, në fakt është një kthim tek vetvetja, është një kthim tek vlerat e Gjirokastrës. Sa më shpejt të ndërhyjmë në këto monumente, aq më shpejt Gjirokastra do të jetë plot, ashtu siç e dëshirojmë gjithë dhe do të jetë në funksion të turizmit tek shumë herë. Zhvillimi i turizmit në Gjirokastër po kthen vëmendjen e shumë banorëve për të investuar në këtë sektor. Banesa të ndryshme gati në rënim kanë hyrë tashmë në rehabilitimin jo vetëm të drejtorisë së monumenteve të kulturës, por edhe të investitorëve shqiptar dhe të huaj. Vendosëm të blenim atë shpinë kale, monument kulturë e kategorisë dytë. Dhe me ndihmën e drejtorisë së monumenteve me bashkinë e Gjirokastrës, kemi pajisur në lejet. Gjatë dhe dashmë kemi një jafë që e vëllë përnë. Po, kam bërë në shtëpi në Vagje e Vakë, e kam bënuar për 2 vjetë në shtëpi e Fatosa Shorve me qëra, dhe kam patë një eksperiencë shumë të mirë me këtë familje. Që ose duham me të vërtet të mbajmë të Gjirokastër, si qytet muze, si qytet të UNESCO-s, duhet pa edhe këju shqetësim që ndjeri unë si qytetarë. Andaj, e di që kërkesat janë kajtë shumëta, sepse Gjirokastra ka shtëpi të vjetra, karakteristike, dhe keqja e shtëpive Gjirokastra të vjena qatia, se themi neve që nga gja vajlat, që themi, dhe koka është ajo, por a qatia, s'ka as një blerë, për s'ajmë. Kam propozim, zonja ministre Këdjove, kam qenë në vitin 1961, që në momentin kërë shpar Gjirokastra qitet në nëse, kam qenë student. Nga zhoni student të vizeton me fakultetin e inxhinieris, që të bëjnë rilevimin e këtëve shpive që janë njërë Gjirokastrës, janë qitet muze. Se është një punë shumë e madhe, se unë po të kemë rilevimet, të dhe nëzimet, se si për e të skidhi, apo të përshati me monumenti, e kam shumë të thjeshtë punë. Nuk është një vështirësi e madhe që studentët, po është në të mirë dhe të studentëve që të perfekcionojnë, njojnë monumentet dhe aftësojnë. Projektet investuese si sistemimi sheshit të Çerçizit, rjetëzimi i monumenteve, por edhe ndërhyrja në teatrin Zihnisako, po sjellin impakt jo vetëm tek banorët Gjirokastrit, por edhe tek turistët që vizitojnë qytetin e Gurt. Rëshitje e verash dhe masiv gurësh janë shkaktuar edhe në akset nacionale si pasojë rreshjeve intensive që kanë përfshirë rajonin Jugor. Ndërhyrja e autoritetit rrugor shqiptar për pastrimin e tyre ka bërë që drejtuesit e mjeteve të qarkullonin pa problem. Rreshit e shiut të ditëve të fundit kanë sjellë problematika sporadike në akset kombëtare të qarkut të Gjirokastrës. Të dhënat bën publike nga autoriteti rrugor rajonal sipas të cilës evidentojnë disa akse ku ka patur rëshqitje të masiveve guror dhe derash. Megjithatë, aktualisht akset kombëtare në qarkun e Gjirokastrës janë të gjitha të kalueshme. Dy ditë e fundit ka patur fenomene ekstreme të mëdhit me shira të rrëmbyshëm, erra të forta. Si rezultat i këtyre fenomeneve të mëdhit, ka patur probleme të vogla në akset nacionale që mbulon drejtoria jonë. Teksoj se nuk ka patur blokime të akseve nacionale të qarkut Gjirokastrës. Problemet të vogla ka patur, si zakonisht kemi në zonën e ujit të ftohtë, ku ka rëshqitje nga shpatet e rrugës, ka patur probleme në aksin Urekardhikit të Prongjiku dhe aty ka patur rëshqitje të dherave nga skarpatet e rrugës. Në rrugën Valare Rind Çajup gjithashtu ka patur rënje gurësh këmbenjsh nga shpatet e rrugës. Gjithashtu në rrugën Ureleklit Këlcyr në zonën e Dragotit, ku dhe aty përgjithsisht në rastet e ditëve me mot me shirat intensive, gjithmonë kemi rëshqitje të dherave nga shpatet.
Nisur edhe nga informacioni meteorologjik ku shirat pritjen të nashoqërojnë edhe në ditët në vijime autoriteti rrugor shqiptar ka aktivizuar mjetet e tonazheve pranë pikave të cilësuara me risk në situata emergjente të motit. Meqense situata do vazhdoj dhe në ditët e ardhshme, edhe bazuar dhe në informacion nga Gjetësia Kombëtare Emergjencave Civile, është dhënë një urdhër i veçantë nga drejtorisht për të gjithë kontraktorët e rrugës që janë në gatishmëri 24 orëshe, non-stop me mjete, me staf, me makineri. Rreshtjet e 24 orëve të fundit kanë shkaktuar probleme edhe në rrugët e sipërme të qytetit, të cilat janë prekur nga investimi i ujësjellësit. Në një vëzhgim të bërë sot në disa akse shihet qartë vështirësia që paraqesin si përkëmbësorët edhe për mjetet. Ndërhyrjet për projektin e ujësjellësit të ri në qytetin e Gjirokastrës kanë shkaktuar vështirësi për qarkullimin e banorëve. Rreshtjet intensive të 24 orëve të fundit kanë sjell probleme në lagjet e sipërme të qytetit, si për automjetet, ashtu edhe për këmbësorët. Të ndodhur në këtë situatë, ata kërkojnë marrjen e masave dhe mbylljen në kohë të punimeve. Ai fshati që duket s'do kollapsoj. Duhet të merren masat të mbylljen në kohë punimet nga ujësjellësit. Patjetër, patjetër, dhe ato po i bëjnë mundimin, po e bëjnë punën. Po shumë fare, janë problemi madh. Për këmbësorë, për makina dhe për të tëra. Baltra kanë, lumë fare, gjera. Skalojmë do të shkeq fare. Dhe fëmijët problematike, gjera dhe ato buzi e të tëra janë. Duhet merë masa urgjende, do në që të mbulojnë këtu. Është problemi pa logaritur. Njerëzit ka të moshuar, ka të rinjë. Ikin me këmë, s'ka në mjanë fukarinjë. Duhet të reguar me se zbën. Bashkia për këto puni merë paratë. Të mille në punime në kose është bërë baldënja janë. Në lagjet e palartës është që mënduri. Këllë janë të punuar, këllë janë punu 20 herë kanale. Kur njës një projekt të betë fondit a mamë, jene fondit a mamë, baroj puna jo, hiqë e burë. Shumë ke i ndatë thonë flasë për lagjen time. 10 herë kanë hapur, shtro, bërë. Është një para që vete kotë, shpërdorojt kotë. Mendoj se për komunitetin janë gojgjatë që të se rrugët. Duhet një përmirësim nga ana e pushtetit lokal, normalisht, sidomos rrugët me shipo, siç e tha dhe juve. Kur bie shik këtu bëhet gjendja vet shumë keq, siç e shikoni vet, tu ka dalë xhavori gjithandej. Kështu që shpresoj që të bëhen, sepse edhe për automjetet edhe për njerëzit më mirë do ishte. Lidhur me problemin e zvaritjes së punimeve të ujësjellësit të ri, Bashkia Gjirokastër ka reaguar duke ndëshkuar me gjob para disa ditësh firmën zbatuese të punimeve, ndërsa ka kërkuar vazhdimisht për shpejtimin e punimeve të projektit. Shkollat në qytetin e Tepelenës janë brenda parametrave. Sipas zyrës arsimit dhe kulturës në bashkinë e këtij qyteti janë kryer ndërhyrje në përmirësimin e infrastrukturës shkollore. Infrastruktura shkollore në qytetin e Tepelenës është brenda parametrave për zhvillimin e procesit mësimor. Të dhënat bën publike nga Drejtoria e Arsimit dhe Kulturës në bashkinë e këtij qyteti, sipas të cilës janë kryer ndërhyrjet në varësi të problematikave me qëllim përmirësimin e infrastrukturës shkollore. Bashkia Tepelenë, si çdo vit, merr masat gjatë muajit të verës për mirëmbajtje të institucioneve arsimore që ndodhen në jurisdikcion të saj. Edhe këtë vit, si të gjitha vitet, ne kemi hartuar preventivin, kemi bërë zbatimin e saj dhe në proces kemi pasur lyerje mirëmbajtje të institucioneve arsimore, furnizimin me detergjent dhe bazë materiale për dezinfektimin e tyre. Kemi marrë masat për dezinfektim dhe ratizim të gjitha institucioneve arsimore. Kemi marrë masat dhe vazhdojmë e kryejmë çdo javë pjesën e dezinfektimit me alkool për të gjitha institucionet. Përgjithsisht, shkollat janë mirë për anën e objektit, si dhe nga masat e marra nga bashkia, besojmë se zhvillimi normal i mësimit është i realizueshëm. Por cilat janë problematikat aktuale të shkollave në këtë qytet? Normalisht probleme gjatë vitit pasem, sepse nisur kjo edhe nga kushtet atmosferike të motit, duke filluar edhe me kushtet që ka ndodhur këto dy ditë të fundit për shkak të shirave, përsëri mund të ndodhin që kemi pjesë lagështire. Edhe ne jemi munduar dhe do të mundohemi gjatë gjithë vitit për t'i restauruar dhe rregulluar në kohën e durë. Ndërhyrjet për përmirësimin e infrastrukturës janë kryer edhe në shkollat e njësive administrative, duke ju ofruar nxënësve kushte normale për zhvillimin e procesit mësimor.
Njësia vendore e kujdesit shëndetësor Gjirokastër në kuadër të muajit tetor, i cili njihet tashmë si Tetor i Rozu, bën apel femrave të ndërgjegjësohen mbi rrezikun e kancerit të gjirit. Ajo çka rekomandohet janë kontrollet periodike për kapjen dhe trajtimin në kohë të sëmundjes. Muaji tetor në të gjithë botën është muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, për të rritur vëmendjen dhe mbështetjen për sensibilizim, zbulimin e hershëm, trajtimin si dhe kujdesin paliativ për këtë sëmundje. Në këtë kuadër, njësia vendore e kujdesit shëndetësor Gjirokastër u bën apel femrave për vetkontroll të përmuajshëm të gjirit e në rast të shfaqjes së simptomave kryerjen e ekzaminimeve, ndërsa pas moshës 40 vjeç rekomandohet mamografia. Me shumë rëndësi është që femrat të jenë të informuara për këtë sëmundje, duke filluar të njohin trupin e tyre dhe shenjat që mund jave kjo sëmundje, që rrjedhimisht mund jetë një zmadhim i gjirit, mund jetë prekja e një nodusi në gji, mund jetë një skuqje e gjirit, rrjedhje nga gjiri, apo një gjimë i madh së tjetrit. Dhe pikërisht këto simptoma që unë përmenda mund të identifikohen nga vetë femra përmes ekzaminimit të përmuajshëm të gjirit, përmes vetë kontrollit të gjirit, për të zbuluar forma të caktuara, domethënë masa të caktuara në gjithë të cilat e bëjnë femrën, domethënë që të vejë tek mjeku i familjes për të ndjekur më pas sistemin e referimit për kryerjen e asaj që thashëm ekzaminimit të mamografisë. Mamografia është një ekzaminim që kryet jo vetëm nga femrat që mund të kenë rrezik familjar për të sëmundje, por edhe nga femrat e shëndosha të cilat janë mbi moshën 40 vjeç. Pra është pikërisht ky muaj kur femrat duhet të bëjnë të ndërgjeshme, të shkojnë te mjeku i familjes, të marrin një rekomandim dhe të vënë të kryejnë një mamografi për të parë statusin e tyre shëndetësor, nëse kanë apo s'kanë, domethënë le të themi forma të ndryshme apo forma benigne, domethënë të sëmundjeve të tumorale të gjirit. Ne këtu në Gjirokastër kemi mamografi, që është le të themi nga shërbimet që ofrohet jo vetëm në qytetin tonë, por edhe në rajon, pra çdo femër në këtë moshë të interesohet që të vetë të kontrolloj veten e saj, të kryej një mamografi për të parë statusin e saj shëndetësor, në rast se ka apo s'ka gjë për këtë sëmundje. Kanceri i gjirit është kanceri më i zakonshëm i grave në mbar botën, si në vendet e zhvilluara dhe në vendet në zhvillim, dhe hyn në grupin e sëmundjeve multifaktoriale, por dihet se zbulimi i hershëm çon në shërimin e saj. Shkaktohet nga një sër shkaqjesh të faktorësh, duke filluar që nga rrisjet gjenetike dhe familjare që mund të kenë vetë femrat, duke filluar nga çrregullimet e ndryshme siç mund të përfshijnë çrregullimet hormonale, rritja e nivelit të hormonit estrogen, apo ardha e shpejtë e periudhave dhe menopauza e vonshme, apo femrat që lindin mbi moshën 35 vjeç ose ato që nuk lindin fare, apo ekspozimet e zgjatura në mjedise, le të themi të ndotura kryesisht ato radioaktive, apo ngrënia e ushqimeve, le të themi hiperkalorike dhe mbipesha dhe obeziteti, janë këto grupe faktorësh që unë i përmenda shumë shkurtimisht, të cilat bëhen shkak për formimin e kancerit të gjirit. Vitet e fundit, grat janë ndërgjegjësuar dhe janë më të kujdesshme ndaj luftës së kancerit të gjirit. Megjithatë, në vendin tonë gjatë 2020-s janë kryer 269 operacione për këto problematika, ndërsa në 6 muajt e parë të vitit 2021 janë kryer 163 të tillë. Sezoni turistik veror në Sarand këtë vit ka qenë në parametra më të mirë. Kryebashkiaku Ardian Gurma thot se investimet e qeverisë shqiptare, përveç se i ndryshuan panoramën këtij qyteti, sollën edhe një numër të lartë të vizitorësh vendas dhe të huaj. Qyteti bregdetar i Sarandës këtë vit pati një sezon të suksesshëm turistik për të gjithë faktorët që puna e tyre lidhet drejt për drejt me këtë sektor. Bashkia ka qenë plotësisht e angazhuar, duke rritur cilësinë e shërbimit, por edhe duke ofruar tek vizitorët sigurinë, por edhe një larmishmëri aktivitetesh në mënyrë që ata të kalojnë kohën e tyre në Sarandë duke u argëtuar. E gjithë prurja e vizitorëve këtë vit ka patur mundësinë që të ketë një larmishmëri edhe në guida turistike. Ka qenë një sezon mjaft i suksesshëm, do të thoja, për të gjithë bizneset turistike, për të gjithë bizneset të cilat ofrojnë turizëm në bashkinë e Sarandës, dhe jo vetëm. Edhe Bashkia e Sarandës ka qenë plotësisht e angazhuar dhe shpresojmë që i gjithë ky fluks edhe e gjithë kjo, si thuaç, prurje turistësh këtë vit në Sarandë
të shërbej jo vetëm bashkisë, por edhe qytetarëve dhe komunitetit dhe bizneseve për të nxjerrë mësime për të rritur cilësinë e shërbimit dhe për të përmirësuar patjetër dhe ofertën turistike për vitin e ardhshëm. Ne krahasimet nuk I bëjmë asnjëherë me vitin 2020, sepse viti 2020 ka qenë një vit krejt I veçantë, ka qenë një vit pandemie. Dhe patjetër që nuk ka qenë në pritshmëritë tona për të bërë edhe krahasimin me 2020-ën. Nëse do të krahasoheshim me 2019-ën, patjetër që jemi në ato nivele, unë jam shumë I kënaqur që sot vi këtu para jush dhe deklaroj me përgjegjësi të plotë që pse jo dhe I kemi të kaluar pritshmëritë jo vetëm të bashkisë, jo vetëm të institucionit, por edhe të bizneseve në prurje që kanë pasur, por edhe në rritjen e cilësisë së shërbimit. Realisht ne Saranda për vetë cilësitë dhe klimën që ofron, edhe sot që jemi në javën e parë të tetorit, patjetër që ka fluks, por kuptohet fluksi I reduktuar. Në krahasim me vitin 2019 në Sarandë këtë vit janë të ikaluar pritshmëritë për sezonin turistik, madje pritet që për të gjithë muajin tetor në Sarandë të ketë prurje të konsiderueshme turistike. Tetori, një ndryshe edhe si muaji I librit nga Biblioteka Apostol Meksi dhe Drejtoria e Teatrit dhe Kulturës janë programuar disa aktivitete. Sot ishin nxënësit e shkollës nëndvjeçare Urani Rumbo që interpretuan vargjet e autorëve shqiptar. Në sloganin Libri ndryshon mendjen, mendja ndryshon veten, është zhvilluar sot aktiviteti nga nxënës të shkollës nëndvjeçare Urani Rumbo në bibliotekën e qytetit. Ku të rinjt interpretuan vargjet e autorëve shqiptar. Ka një tokë që quhet I shtrenjtë, që quhet dhe ujë nënës, që quhet dhe ujë atit. Ku fytet ti kalon tek zemra jonë, pa dëzuar shekujve me lumin e gjakut. A dheu nuk është harta e murit, me madhësinë e saj, gradët kilometrat. Hartës I mungojnë shokët, të rënët, babai, këngët dhe legjendat. Pulbardhën në rërën e lagun e gjetëm, E kishte thyer këmbën në ngjurin e brisht. E kishin lënë shoqet në bregun e detit vetëm. E kishin lënë e askush nuk e priste. Pulbardhën në llomën tonë shpon. E u mësua me ne si njeriu I shtëpisë. Çdo të thot patriot, sot për sot në Shqipëri, një tuf A e një tuf lot, një njeri pa njeri. Jo, jo, buri bëmbal, do buqis si val bizal. Sa më zi edhe më zi, si do qofë punë ti. Copë copë I bënde buza, po as pak si partë të shpuza. Muaj tetor është muaj I librit dhe në kuadër të këti muaj shkolla jonë me bashkë me bibliotekën e qytetit kemi zgjedhur të marrim një aktivitet. Kemi dashur të japim dhe të shprehim tek ata që na ndjekin rëndësinë që ka libri. Do doja të citoja një thënie cila quhet libri ndryshon mendje dhe mendja ndryshon botën. Muaj tetor është muaj I letërsisë dhe në këtë muaj po kryen mjaft aktivitete për të ndërgjegjësuar tek njerëzit për rëndësinë e librit. Unë me librin kam një marrëdhënie tepër të ngushtë dhe do t'ju ftoja të lexoni sa më shumë libra. Ky aktivitet erdhi në kuadër të muajit tetor, I pagëzuar edhe si muaj I librit. Nga Biblioteka Apostol Meksi në bashkëpunim me Drejtorinë e Teatrit dhe Kulturës janë programuar disa të tillë, bën të ditur përgjegjësia e bibliotekës Arminda Mevlani. Synimi tyre është nxitja e komunitetit kryesisht rinis drejt leximit. Këto aktivitete janë ndarë në 4 javë, ku java e parë I kushtohet letërsisë shqipe. Stafi I bibliotekës, duke shfrytëzuar fondin e pasur që ne kemi, ka përgatitur një ekspozitë me disa nga veprat e autorëve më të shquar, kolos të letrave shqip. Është e hapur ekspozita gjatë gjithë javës. Gjithashtu ne kemi përgatitur dhe një film shfaqur në monitor kushtuar letrës shqipe, që nga fillesat e saj deri në ditët e sotme. Java e dytë I kushtohet artit pamor. Është aktivitet që ne e kemi organizuar, e kemi menduar ta organizojmë me shkollën artistike Fehim Ibrahimi. Java e tretë është teatri dhe kinematografia dhe kënga Shqip dhe java e katërt autor, shkrimtar, poet, gjirokastrit. Në fokus të gjitha këtyre aktiviteteve është libri. Si që e përmenda, Ledo Shqip është slogani kryesor I këtyre aktiviteteve.
Dy barazime dhe një fitore janë rezultatet e luftëtarit në tre javë kampionat kategorisë së dytë që vlerësojnë shprehdhënëse nga drejtuesit e kësaj kategorie. Pas një jave pushimi, bluzint do të udhëtojnë drejt Librazhdit për të përballur me ekipin e Sopotit. Pas marrjes së fitores së parë në këtë kampionat me rezultatin 2-1 në ndeshjen e luajtur në stadiumin e Gjirokastrës, ku bluzin poshtën ekipin Gramozi, drejtuesit dhe lojtarët nuk po ndalin përgatitjet për ndeshjen e javës së katërt, që do të luhet në Librazhd. Ekipi bluzi do të udhëtoj për të marrë fitoren e radhës, kësaj here duke u përballur me ekipin Sopoti. Drejtuesit shprehen për RTS Gjirokastra se objektivi tani është më së i qartë dhe se qëllimi i vetëm gjelet marrja e tre pikshit në çdo ndeshje. Ishi përgatitur për këtë fitore, besoj se e merituam, djem të u përpoqën edhe dhanë maksimumin. Janë më të lirshëm, kuptohet që jemi më komod në renditje, jemi afër kreut të renditje, shqo që edhe stërvitjen e bëjmë në kushte më optimale, jemi përgatitur këtë javë me qenë se s'kemi ndeshje t'i japim rëndësi anës fizike, gjë e cila u konstatua edhe në 15 minutën e fundit të ndeshjes me ekipin e Gramozit. Po punojmë akoma, gjithë të javë do punojmë për aspektin e kondicionit fizik, për të arritur më tepër atë dhe të dielën kemi pushim dhe të hënën pastaj fillojmë programin e javës me ndeshjen me Sopotin e Librazhdit. Ne u mësuam me mungesa tashmë, është Matushi që është i dënuar, kemi Boni që do bëjmë prapë në Komisionin Disiplinës, bëjmë kërkesë e kangele dhe indeshje. Kemi disa lojtarë që janë me pjesën e kësaj virozave dhe nuk kanë qenë në stërvitje dy ditë e para. Grupi për momentin është i plotë, përveç tyre dyve, grupi është i plotë. Luftëtari në javën e 5 pas ndeshjes me ekipin Sopoti do të përballet në Gjirokastër me ekipin e qytetit me Maliaj. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë me Ruta Kofshin.